Pse thuhet gjeneti është nën këmbët e nënës? A din me nësë këtë gushtë? E kom dërte se s'ka dashni në këtë popull, kërkush kërkush jetë dashni. Asë shëndet, asë sukses, një jetë nuk ka me pasë, në qovë se nuk e kuptan ligjin e krijimit, bazament i ligjis krijimit është nana, motra, vajza, gruja. Gjinia e femën ka nevoj për dashuri dhe respekt. Gjitha raportet, djallë babë, non djallë, gjitha kombinimet e mënë shumë, mos gjesh plesaritje. Në raporti motrë vla, kur? Vajza, së të rgjo. 24 orë, pa mendu, për nanë e babë është e pa mendu.